Sasha Puntoria është Alamet Vajze. Tani, e dashur Klea, e rëndësishme është që të ndihmojmë njëri tjetrin që puna të bëhet. Kupton? Se ne këtu jemi një grande familje, një familje madhe, kapish? Oh, Otili, kamo, shkuje që ka të tren që ka ardhë. Kjo është Klea, punojnë se ajo në re, do punojnë këtu me ne. Kështu që Tili meri të regojë qik për punën vërdalë, okej? Okay? Marcelo, hajde me mua ti, hajde me qik mjekën se jam bërë si dhimali, hajde. Bo, qështë të mërë kjo, era hudër, si me qenë 97. Shefi mo. Bishtë plumës. Do mësojsh. E, të nështruarët mësojnë, njerëzit që janë të humbur, ata që s'marrin përsi për të bëjnë asë gjë, që dhe njëri që ka i qikë pushtet, i shtyp, i shtyp. Gjonë të mua, apo jo? Po, po. E, që po thoja? O, djali, më falni minut. Një sekund. Më bani djallë lungëri e këtu? Po, e këtë e sektori atje. Falim djeri. Të të bëj një pyetje? Po. Qa e kja të surra dhe ashtu, muaj? Ore që të sovë burë se s'ben gjerat këshu me inat. Do pushosh? Po nga ta dia unë burë që të blokojë ta një kod. Ere pas që ndodhe, ka bere tjetër unë. Këtë që të zonjë, njëro uvoj. He, u njërua. Të dje sharasin. Osha band të ta mara një cigaret këqe vlajë. Niko pajti mu në amun. Po që të gjeti atë qifja që ashtë me recka që. Po lau atletet në lavaman salami. E ka blokuar fare. Po ku ti laj atletet zotrote, e? Bina i li. Lavatricja ishte plot me brekte tua. Se mos e stakon do njerëti. Te që por nëse mës. Ime këto nervat i tua. Po që mendi fare. Bletë e regulove këshu. Regulohet këshu me të goditura. Ikë së ta futa gjishtin së. O pa po, po të kam thënë që i dherë nuk ben gjerat me lunë, të kam thënë. Ikë së ta në zora shpretë. Qa për në rishë më kule hiken. Kur da laj mutit? E bere sheshin të rujo pur, pra pun do i laj këto. Po, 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 po. Nuk shblokojt jo. Po nuk shblokojt se ti po ere o zotri, nuk po e shblokon. Ashtu shblokojt. E, vjen i pipze ore. Po pipze në qeto. Do je e qujnë me të të dhitur, qartë bëj? Me këtë që the babo Lena në fare do ka jaset bota. Që dhe dojnë? Ba që kamerën të lutem. Më falë babo, më falë. Do ma lesht të aprovoj pak unë të lutem. Na. Qiko qik si bet. Do teknik jollun. Pa virë që shojnë ty qartë do nga bësh me atë tekniko tënde. Na bërë që do pëdesh. Uf, lodha. U pajtim, hajsh i si në gono. Ngetë si kërë. Gjera këtu mërë të dhjesha bëqimin. Hikë me gjithë të mutë. O, bo, bo, si mi bëri atletet. U bëm pra për të larë. Po, kjo mëri që. Ua, breshka ime. I. Mos. I të këtë mërëtja. Po, pse o dhe qatë beri? O, shabana të cigare në lama. Jep do të... Hikë që të nërë të afuta me këtë inë kënë kokë. A vasho. E ti nduesh mua tani. Mirë, mirë, më falë mua. Ore, ulu aty dhe ikë, ose ikë. Hikë djotë i mutit. Olano, duhet të më thuash diçka romantike. Jesë ndoshur. Ore, romantike po të them. Jesë ndoshur, po prap fytyra jote ngjan si një hën që më ndriçon errësirën e natës. U qifsh. Ja,
Djali, ku i mba një bira të ola, se s'po i gjej? Atje. Tili, ku i e gjigan? Si e, si t'ka vlaj? Mirë, mirë si ndet. Mirë me, ja, punoj këtu. Punoj këtu? Pa. Po si ja bën që punoj në mes gjithë tyre femrave, ola, shisa ka... Vështirë, shumë, shumë vështirë, shumë vështirë. Ke kap në një? Jo. Jo, normali, ko të pjeta e dhja. Kështu ke qenë kitë morë, gurdala, me rumë i pa aftë. Ore, po me pranverën, jam ati? Me pranverën? Jam, ore, jam, kemi 8 vjetë, jemi fejuar, është konsolituar lidhja, jemi... Sa më betë qefi, ka leze. Zoti, po unë i kam vënë gjira që në fillim. Ja bëra të qartë, kjo jam unë, kjo jetë ti zënje dashur, s'ka më tani. Bravo, qëfë, halla. Vëzdo, fol. Po jam e një sekundë. Po, zemra. Po, ku je, umër që masë, ku je, ke 4 orë që ke talë? Po, jam ose erdha që këtu të supermarketi dhe takova një shok të vjetër të gjimnazit. Po, bëjmë mua betë. Neri mua betet, po hajde silë kose në shpi shpejt se të kriva me qitë. Qelë qirë. Edhe unë të dua shumë farë. A, më doa, mirë, hajde në shpi, hajde, po së të lidha në botrum, hajde. Së dashurie se murë, vlarës. Të putë edhe unë shpirë, të putë, të dua shumë. Falja mamas të ndërë, haj. Vla, më duhet të lëvizje të marrë në... E kuptom. Skalj. Takojemi në ndirë. Kur duash? Paradite. Paradite, mbas dite, mblidhemi në ora 9, 10, 11, 12, pim bira, am shofte, am patate, am qa duash një kruasan, shokolata, am pim. Po andra kusat mira, të nga dhe si do flasit. Po përderoj një fjesto, la plidemi. Të gënashim se fund të fund i kemi pura akuri dhe ota, në qaka. Po. E, po plidemi, la plidemi. Kur të kesh ti shet, më merë në telefon, unë të vinë, kur të tuash. Pamera. O zotë, shpenda, shkaluza. Qa po ha, o zotri? Ja po ha, këto vishnjet janë shumë të mira. A, po ti sigurisht alergjik nga qershit. Po jam alergjik nga qershit o buqi, jo nga vishnjet, ka që ignorancje. Ku i gjete, mor, ku i gjete? Mi solen, o bur, mi solen një shok. Ska rëndësi ku i mërë. A, unë vje sharace, ku shi ka këpu qershit, more. U, shpish, me ndimoti hamë se nga kapën. Po prap je fute bache bilalit o regrenari. Po të ku i dja unë ku qishin, ure pasha të pjot, i mora. Po si po gardi, nuk e petë placi i sytë pe. E, mua muere në sytë vajta i mora, qatë pe. Ti nuk je si febrat e tjera. E di, jam më keq akoma. Jeni super supermarket. E që ti li tregoj qik punën ti, vërdalose qik. Ti Marcelo, ajde me mua më regullo që pjetrën. Jo, të nënshtruar të sonë, ata që janë të humbur, që nuk kam në zgjo nga jeta e këtë. Shefi ma. Bish plums. Të mësoj, shefi. Jo, të nënshtruar të sonë, ata që janë të humbur, ata që s'majnë përsi për në bëhasi, jo. Që më bëhë bëhë? Përse në e kështë? I dritë qeshë në shtyve. E, po blidemi, ola, blidemi, kur të kesh ti shep, me mene telefon, mund të vinë, kur të tuash. Pa merak. E, kur të ka i se nga qa dhe trapi. Lano, mund të më thuash qëfar po ndodh me ne të dy se më pyet një shoqje dhe zdi qa ti them. E? Lano. Thank you.
Gili, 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 gili. Ora si sfumata, per zoti. Che gli batti. Si si c'ha si tani. Oh, c'ha di bene. Bolore. Basta da bencici. Da bencici po tempo. Mi stai. Mi che da ricatture. Oh, i me stupe buci se baroma pun. E per me vertetele. Tu tani. Aire undes, na spife. Dashi. Këtë javë do të keni disa ide të dhjera si pasojë meditimit në ale. Gjeni kohë të dëgjoni zërin tuaj të brendshëm për ta marrë vesh ç'a u thot. Nëse skini volum, vendosni kufje. Kujdes në fundjavë me alkolin se e keni bërë gjakun fërnet. Beqaret nuk pinë se i zë me një gotë. Gota e preferuar me fron. Demi, këtë të marrë do të keni një shpërthim financiar. 10 mishe e shumë e papërballueshme për ju, kështu që i kurseni ato lek se ndoshta mund t'ju duhen në ditë të vështira. Sa i përket jetës bashkëshortore, do të mundoheni shumë për t'i mbushur mendje partnerit që tangat me lule mund të kenë rënë nga komshia lart. Komshia e preferuar, ajo lart. Binjakët, nga puna do t'ju lajmërojnë që sjeni më në punë. Por mos e vrisni mendjen se punët e mira bëhen avash avash. Beqarët që janë në kërkim të aventurave të reja nuk do t'i gjejnë dot. Çiftet po kalojnë një periudhë paqeje, larg njëri tjetrit. Kënga e preferuar e Sandokanit. Gaforia. Ska horoskop për juve gafore të dashura. Vazhdoj me Leonin. Me shumë mundësi do të bëni një rrugë nëse ju ha këmba. Do të merrni një tufë parash nëse ju ha dora, do të bjerë shi nëse ju han topet dhe do të bëni sherr nëse ju ha hunda. Por, nëse ju ha bytha, kini kujdes. Bytha e preferuar, gati. Virgjëresha. Koha po kalon, ama emigrantët akoma s'po duken. Megjithatë, ju mos ju mbizni shpresat. Për ata që janë çift, parashikojnë disa probleme të vogla që do të lindin për shkak të dritës së korridorit. Nga puna do t'ju marrin për mos u angrini. Parat, minus si gjithmonë. Numuri i preferuar me para pages. Kandari. Parashikohet ters për mëngjarashët, personat me sy jeshil dhe halot nga Bostoni. Kandarët shift do të velin nga dashuria. Kandarët tek do të velin nga Instagrami. Meshkuj, përkushtoju një punës të bënin do një lek, boli rat një qaf gruas për cingare. Cingari i preferuar me mente. Cfurku. Yje do të jenë anën tuaj kur Saturni të kthehet nga pushimet në jal. Ai do t'ju sjellë një peshqesh i cili do t'ju ngrohë zemrën. Ditët më të mira të javës do të jenë të javës së kaluar. Marrdhënia në çift tek e tek. Teku i preferuar me letër kafe. Shigjetari. Haberi vjen kur një zog me krah të bardhë shfaqet në balkonin tuaj dhe ju bën një glas të madhe. Dytullecër ju afrojnë duke ju verbuar me rezatimin e diellit në tullat e tyre. Marrdhënia në çift është pak e komplikuar, por s'keni para asgjë akoma. Nga puna s'ka profesionist. Profesioni i preferuar, tornitor. Briciapi. I dashur Briciap, si po kalon? Po të shkruaj këtë letër nga thellësi e zemërsime. Unë jam mirë, po ti a je mirë? Çfarë thot puna dhe shëndeti? Në pamundësi të një parashikimi, pres përgjigjen tënde për ato që të pyeta më lart. Për sqarim, cila është vegla jote e preferuar? Ujori. Edhe këtë javë mund të mbështeteni tek unë, gati për t'i dhënë historisë suaj të dashurisë një avantazh në minutat shtesë. Të martën dhe të mërkurën, nuk do të keni kohë për të shijuar të premten dhe të shtunën. Lajmet e mira gjithashtu mund të vinë në fushën e lojës. Qershori do të jetë muaj juaj, me të dëgjuar e kam dhe unë. Loja e preferuar, gur letër gëshër. Peshqit. Këtë javë mund të vinë disa lajme të mira ose ndonjë lajm i keq, se dhe unë nuk i di të gjitha. Ju keni në shenjën tuaj planetin Namek, që ju bën një super luftues si Goku. Nëse keni dyshime që ju mundojnë, askujt nuk i plas bytha. Nga puna ju kanë vënë vizën, por ju spini mall. Mali i preferuar, jeshil.
Të dashur miq, ky ishte horoskopi edhe për këtë javë. Çfarë më than yjet, ju a thash juve. Bashk, miru pafshim. Sa vjeç e jeti, zogu? Sa të duket ti? Po, nga fytyra 22, nga trupi 20. U, rofsh, rofsh. Po, dale moj, ti kisha mbledhur qik. Do pesh qik pakjesën të lutem se do le turni. Po, s'ka pijet, qa thua? A, okej, qa do të pish? Specialiteti ynë është kafja, rakia dhe arapashi. Nuk do ma gjithlarosh. Më falte të pyese, po ndërhyrë kshu. Ju jeni për muaj mjalti, apo jo? Të t'japi gjakua një gjë që të t'ambaj dru tër natën. Ne kemi kshu mjalt arze këtu. E qa, po provova mjaltin arze, do mri shkop? Jo shkop të keqen gjakua, po qelik fare. E, po mirë, bje mjë luk t'a provoj. A ne këtu në fakt i shesi me kavanoza. Po mire, nuk prish pun, bjem një kavanoz të masë. Po qësh jore? Ero. Se loziu. Ja urdhoni zotri e erdi, është i freskët fare provojni. Sa e voli plumbi, është akoma i nxehtë, shife. Ta provoj mirë. Ba e mend pos t'i grisi brekën. Të pëlqen? Gje nga mjalt. Gjerbe, gjerbe me eks, të të bëj mirë. Do me thënë të bëri pun mjalti? Me hapi pun. Po si mor të hapi? Mi që nuk një qa dot, po as nuk djeva dot. Mi ku muaj mjalti nale. Selo fizikisht je top, ama mëndërisht je grob, ke ikur nga mendorja. Tuho, e di mor e di, po qartë bëj. Nëmë nëjë zidhjet e dretë ke qenë vlaj. E po mira tere, do provoj një metod që e kam testuar me një deputet. Qysh, ma thoj? Do lësh një takim me nusen dhe do bësh si kur nuk e njef. Edhe ajo duhet të bëj si kur të takon për her të par dhe pasioni do rindizet. Eu, që ka që dhjesht të shere? Iqë gjë. Alo? Selua ja! U, Selua, herë të ngritë kokoshin nga gjumi apo akoma? Më u mërë me e kokoshin të ndi po, shiko pullën tënde. Më gjithë që ka në telefon. Zdua! U, zdua, thonë, gjithë moj nuse e mua këtu. Nuse e? Qa do? Hajde se të kërkon Selo për më thari. Selo! Halo, Selo! Po ju li imo, zemra ime. Si e? Unë mirë, apo ti si e? Mirë, mirë, edhe unë. Qapën? Edhe për shikoj Rudinën. Po ti? Gjo për qatë mori Selua taj, do vishesh do besh gati, vishat fustanin e shkurti që kështë e veshur erën e parë. Ka fustan mu? A te të shkurti të dukshmi që më shmënd fare mua që më tërbon e. Edhe do vish të lapidari. Në regull zemra ime. Kur të vishat ty do besh si ku shmije, si ku më shep në erët parë. Ua? Ashtu do bëje unë. Qa di ke këto ide mua Selua? Kipe si. Mirë, dakord, ashtu do të bëjmë, si shdo ti. A, edhe diçka të fundit, lutem. Më thuaj. Brek mos vish se e kam llogaritur që ky takim përfundon me niqje. Amin ose lo. O, zot! O, goqe, më falj një minutë, më kujto se jam ajdut, jam Selo Kapedani, u oprit më i kuvete, dale. A i pjema buzik tuk. O, ikore vagabond, unë ty shtedh as qyret shtedh. Të kësha qyret, moj. Në ma lësh njërë. O, qërë thua, më qaj ke këto lafe? Po t'i shtë vjetë turkit kë burë, gatë më vajzat. O, iko gjagjali zë gazetë. Manjak, ikë se do marë polici. Gjagji, s'ka nevoj. Po këta janë të rezikë shë moj motër. Ure, do të rjeshti. E, që është të pjërë. Ure, që apëse ku të varëse, no. Po i kërë gjagja, ande shiko punën të ndërë. Si moj, po kjo të deshte të shkinte. Ua, po vetë deshë një unë qketi. Selo, hajde, vazhdoj. Aj me zëmërë të redi. O, yllë. E, po që unë i shkërën unë, që pun ka mund me juve. Se më thoshtë e një shok Si duat vem në i vëndë më intim? E ku të vemi?
Po ku t'ju zdvem noj plazha, noj fusha, noj lëndina, noj mala, t'jun? E po përtoj të eci unë. Ose përshemu, po sikur e të vem noj një hotel. Ua, në hotel, ore ti, me këmë nga tronë mua ti, eh? Me ndoj një të rrugës. Ka në një hotel këtu afer, mo. Ua, qarasi e, si sa afer që nga moj. Ua, po qa do bëjnë aty? Po, shoj me bëjnë, qke? Mirë po do përmbash, ama. S'ta premtoj do të. Futu me të djathë, selo. Vazhdo. Mo të ashtë të ka gujulli. Vazhdo. Madam? Jak shu? Po pse mbile me qelës, o selo? Po ka i duta, moj zemrajme. E di që i bë një shoku tim. E vodhen dhe e nishit. Tret di tresht. Ua, o selo, po më fut friken. Po jo, moj se bëra shaka. Nuk e vodhen, jo. Ta shi ku e lam në dy? Se di. Ullu, sa sy të bukën që ke? I kam gjerë mamas. Po, le maman aty ku është tani. Jemi vetëm në të dy. Tenk sa buzën moj, sa të bukën që ma ke. Fiksi mami e kam. Që le maman. Faqa si se dilje lëkure. O, alvasia ime. Të pifsha dolinë. Dhe besëm, selo. Bëu gati tani të djersitesh. Gati jam. Qite, selo. Qite. Pyte, qa të zojnë. Qaka? Po ngreu, mërë të fuqa dhe ngreu. Po qërë kam, ose marrës? A, lep, leta shi qa, nuk qa qunë, jo. Selo, qa bënë? Nuk kam zhidje tjetër. Do idhem nga balkoni. Selo, mos qa thua, mos o zët. Dalek, të lutim. Të përgjerojmë, të ta regulojmë, selo. Pyte, po pëse më bështy në, selo, tani? Pse ty bështyva unë, e kësha me derën s***a, e sapet, ka gjetë. Do i lëri vjut keqe këti. Ua, selo, qa për nëri, u qmëndi? Lem, do mbytem, do i ke përlesh. Po ti këtu e gjetë e mes dyqanit, po i ke mbytu në deta qifë. Ua, po ti notë, vla, nuk mbytem do të. E, zoti ma. Si si jam bërë, vla, gjus jeri u, si si mdrydhen duart. Do i a fund jetës nuk shtujet më këshu, s'kam gjem vi. Pun jo, lek jo, ka jo, qartë të bëju. Po s'ke qa bënë, Oselo, duhet t'jesht të kesh besim. Po qartë besoj. Besot e ka i që të ka bërë kokën, që të ka rritur. Kush? Besot, vetëm besot. Besot. Qa është kjore? Kjo që që besua? Po t'i këture, po na pëgjoj e ne. Ka mardhur të të marë, Selo. Të të shpëtoj nga mjerimi që të kam buluar. Ho të qofsha falun tyre. Kur ke ko të më ështës e qik mua? Telefonot të sekretaria dhe lë një takim dhe pastaj flasim. Mos mund gjitë ka i shumë. Ka marrë të marrë selon. Po që do? Ku da shpjesh? Ku do ta shpje? Do ta marrë lartë në manastir që të lajë më katët. Dhe gjoj ore se s'flet kotë ky. Po normal arë qifja. Sa si të bukur që paske, more. Gjuna që u bërë e morgë. O, shoku, ki mëndje para ti se do nga rrugullisës. Qënge frikacak. Këshu në pamje të pare, duke shumë trim. Po së qënge gje. O, la, kishë më vje, po... Nuk jam në atat fushës unë, jam në atat malit, e gjatë. Edhe unë si ti kam qenë. Po që kur zbrita në fushë, se njita më malin. Po që se njite më malin? Apo nuk treq kjo 2400? O, ajde Geno, ajde, u lukë tu. Si u gdito? Si, si, ke lënë mustaqë, e? Nëre e më shkonin, dhe berberi. Qa ti bëshu për mbyt lapraka? Shqo, shti u qik të ullet Geno aty, hajde. Pak, sa të ullqep në bëthës. Ha, rëfsh. Përse më thire? Geno, duhet të bësh një pun të rëndësishme. Por e, se pak kam pun të mja, unë për të bëj dhe pun të tua. O, avash, më i fosh qef të ashtu ti. Duam të bëjmë një palat në kombinat. Në qërë dëna mua, unë s'kam skavator. Problemi është se banorët nuk duan të shesin shpit. Dhe ditë qëfar zgjidhje kemi gjetur. Në qërë zgjidhje? Do ju vëmë zjarin, do ju qërë nënën. Kapish? Tuk e pëndota ishë lepurush. E bën aje, e bën. O vla, ke i qak ma. Ma, lizë. Nani u vjefshe asojnë.
ty e ndjek gjitha shpit. Ne, ne dhe ty vërre. Qa përëri, qa përëri. Ja, tu, brënda, zjarrrr. Opa, zjarrrr. Ne dhe ty, zjarrrr. Zjarrrr të guzhina. Zjarrrr të rruga. Zjarrrr të pitropi. Ure, sa va për shbër, i ka qëpë kjo ngroja globale. Ah, dim, më ndimani, ju lutem, më ndimani. O, zot i madh një fëmër në nevoj. O, zonje. Dim. Gujemoj. Jam këtu. Lësho zë. Këtu jam. Bëbë, qërë buje, ja i fikse zjari. Ah, dim. O, bëbë, nuk shë. U garbonizuam. Ku je zoje? Fol moj. Na. Mirdita, keni buqes jam. Po qa mirdita thua, mua mu doj shpia miku ka ta ndia, po. Në një shkëndi elektrike do ketë ngrën miu kavo që i qëta miu. Hajde këtja. Po. O, po, po. Ja ta shojmë, tu. Kaloj me të. Hajde se ishe singurt. Apa, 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 qatë ty. Bo, bo, gjithë kjo flakë. No, zoti math. Do të kompjesoj shteti, më se ruaj për. O, gjigela pa shpio, zoti math. Po, hajde, moj, ku je? Ku je? Tea, tea. Merë, fry, merë. O, faleminderit shumë. O, të kinë qenë lali ty. Do vishë të qojun të shpia? Jo, se jam e fejume. Hyp. E, mirë, po vi. Tea, moj, se shme tek derë. Hajde, sa shtirë kja unë maqines. Nisi në gëngjën bëth. Haj, ku i ke shpin? Unë e kam në babru. Për nga të kemi, e në kuja je? Nga babruja jam, e babruj. Ja të ashtroj njerë geni kape qik. E ke në qep shpesin. E kam, e kam. Kape, kape. Mbau moj. O, o, zot, qa që më ndurije. Jam aventurier. Më pëlqen ti geno. Edhe në ti më pëlqen shumë. Si kështë e brin? Do të them erës tjetër që do të akohemi. Mister, më pëlqen shumë mistrat. Hajde, tung. Mua. Ti në qëmë bëthën. Ore, geno, e mos dil me vajzat të tjera, në regull. Jo, në pa më rak. Hajde. Ere, bëra të rohë. Ere, bëra qapen. Jo, kemi një informacion të rritë dim ku janë ata hasmit, ata që në vran plakën. Duhet të demi të hakmeremi me njerë, se nuk falet gjako kësokolaj, geno. Së zë gjumi mua. Duhet pa tjetër të ambyllin të mua betë. Po vim nesër e burë. Sot vajti qik vënë me se të. Nuk ka ko, geno. Duhet të akmerim i sot, po të them. Vemi i kapim në befasi se janë në një vaki. Do i hedhim të tërë në një gropë. Në regull. Po mbirë vemi. Do vemi se nga nartur. Jatë birë qik vapa. Drilon, hyp maqin. E, hu, ha. Do hyp shapo të andeza. Edhe ti afrim. Erdo, erdo. E, ti apun se kam qefë. I apun, di apështi. E, mirë, jepi ti. Pore, kush për jep? Quna, aty të vakia ju duan pas meje. Ore, po, sa do hedhësht ti, se unë s'kam shumë lek me vete. Qam po thua oj smur, po vem të vrasim asme. Aha, ke shkutim. Ju të bëj me lek. O, geno, ule se i që rop të avasho. Më ka ngit shapka të gazi se ull dot. Qare. Babi, o, quna. Atë qifja, në plas cëri keq. Ja, ndoli. Ja, i p*** motrën e ka vrar plakën. Hajde, hajde që nga marim hakës nënën. Na të djefësha vakin. Për buqen, vdis mërë kurv muti. Na, na të qifja. Hajde këtu, o që nga. Ore do gjoani në njërin apo kini ardhur për të parë. Në mërë, i vrava unë gjithë, në dhe ti. Në mërë, hasmi mutit, si rez vdes hasmi i. Hajde mërë këtu, do të ambys me boksa. Në, do të pres me thikën e buqes, ore, me thikën që më lënë të qoko kremin. Në, fët. Unë prevë shë pashet, pja motrën. O, sa i lartë kjo bari e dha, me thumë bosi prapë. Bo, si qa forma të bukura që paska. Tiri gjuna, që bëni?
Qa për shikoni kështu? Ja, po shikojmë Rejs Qiqon. Qe thët, ka në i tre? Po qa të thoj o bur, janë shtua rastet me korona. Qe thua? Do filloj prap karantina më duket, prandaj duhet të qohem njolla, ti tregojmë qeverisë që nuk mund të talet me ne kështu. Të ngrihemi si popull, të protestojmë paqësisht me qytetari. Ti prop të gjithve, me kulturë dhe edukat. Tani, kush është me i kulturuari nga ne këtu? Po, unë jam atë qifja Karabelan, kush mund t'jetë? Unë ditë themë falë, të lutem gjitha këto. Në rekull, ti do jesh lideri, hajde. Ja, erda, ti fuzën ja dy popa. Shpejt, me t'dix një mua, do me thënë tymin. O, sa qarop ki bari, e? Uri, qëna po t'ju pjes, ku do protestojmë se zdigje unë? Po te folero p*** ve ola, te kuvendi. Te kush vendre? Po te kuvendi atë qifja për balë që baptore së qimit, e? Te folero p*** vire. Uri, për ndo një kebab do e hamne aty të qimi. Oho, filloj kë. Ja quna këtu është vendi. O? Ora 9, nuk e kuptoj pse s'kan ardhur akoma njerëzit. E, se që njeri bythën a kafja, o bobe, jo. Plasi ka unë dalë protestoj vetë. Post qeveria! Post komunizmi! Unë karantin! Vajti shqia i tere komari dhe vrasi. Ti karantin tim! Unë karantin! Vla, i ki fare nese sot që ka dita për protest. Edhe mua sikur po me flijet që i kikim them, hajte. Ore qo unë ere, pse s'qojni tili nga maqina? Jeni të rëthuar, s'ka përdauni, s'ka përdauni shpejt, nuk lejojnë grumullimet. Hëre diliu. Po da do vime ne, po ja ta parkoj qik se mos marim do një gjop, se shkish këtu. Haj, qau. Lëtë dhe ju vetëm, aj ju rofsha bjusët, po pse vetëm do protestoj unë mëre. I kam qëtëm të këbët këtë vetë. Alo, Geno! Po kuna të ore? Qapën vla? Mirë vla, si e ti, si t'ka vlaj? Dijo, kam një urgjens, hajte më tako direkt, jam të shalvarit. Qa urgjens e ke, qar ka ndodhur? Hajte se do mbaroj oferta, s'kam ko ta shpjegoj, po nisu. Po më thoj filimin t'pakten, si e mbylli. Hajde, Geno, hajde. E Cezaro, qar do më thoj, e? Prit se duhet ta shikosh vet që ta besosh vla. Po qar qo? Por jo, la ta shimo më aprish surprizër, shiko aty, do dalim vet. Ja, hësmi. Po. Po ti për këta më sëli këtu muatat. Ore prit duroqi. Po pra. Mili. Mili kopili. Sire, tymbi. Po këta qarë kërkojnë këtu. Prit, prit se s'ke para zja akoma. Edhe buqja mbeti pa dalë këtu tani edhe. Ja. Uuu, shteti. Ta të thash. Po këta që nga të implinkuar bashkë. Janë të gjithë bashkë. Po unë ka beq bukën ti me nagoja për atë tymin, more. A që më bërim bas kravet vrafti modi zot. Zdo më besoje po të ta thoje në telefon. Daj të sola këtu, kupton. Të shikosh me këtë të bësh. A se imaginojsha. Ta kam borç që zot. Tani mu prish komplet e rezia. Duhet vete t'i them byrazerit se po e fuzin kurth këta pizë potrat. Po, thoj urgjent. Do që zot, dil qik në maqina se s'mape dera këtu nga muri. Dil se kam e urgjent. Pore. Hirda byrazero, do të shpëtoj geni jot. Kush plagosi tyre? O, s'me plagosi njeri vdicja nga barë. Po sërë kam thënë mos dil pa im banane i gotë qumë është të burë. Po jore jam helmuar me keqap. Tymi dhe Emilianua na e kam futur sa kravla. Bashkëpunojnë me shtetë. Qa the, ajde ti sh** kur vënd t'i vrasim. Vërdorit e bali, vërdorit. O, quda, po mbajnë një loje në laprit se po vjell byrazeri. Kush do vejti marrë një zhveps? Herë mbajnë një lo... Au, qifja kurvën. Na, na dhe ti, na, na, vdis more. Si, ui me kokorek. E ushtri. Na dhe ti more, pritan bushik. Opa, ja urdo. O, fëllëja, jeni të rëthuar. Duat lartë, mos levisni. Na falni, jemi të pafajshëm.